Arbër gumnishtja, duket se ka një marrëdhënie shumë të mirë me partnerin e motrës së tij. Ky i fundit feston sot ditëlindjen e tij dhe DJ Dax nuk ka nguruar ta urojë publikisht. Ish-banori publikoi një foto e cila është bërë gjatë festës ku Dax dhe Angel Shkira zbuluan gjininë e bebushit të tyre. Arbri u shpreh se kunati i tij është një person shumë i rëndësishëm për të, kjo për faktin se ai bën të lumtur motrën e tij Aurorën. Një gjë që gjithë jetën e deshta më së shumti se lumturinë time, është lumturia e personit më të rëndësishëm në jetën time, Aurora Gumnishta. Dhe pa dyshim se një person që e bën të lumtur dhe është i rëndësishëm për të, është edhe për mua. Kështu që gëzuar ditëlindjen i merr Ramaj, shkroi DJ.